E fsheta e shërbëtorës e shkrimtares Frida McFadden ka mbritur si pjesë e një serie të njohur, një fenomen global i BookTok-ut dhe një bestseller absolut edhe mes lexuesve në Shqipëri. Po cila është shërbëtoria, si e përshkruan autoria portretin e saj? Autoria si fillim ëndëronte të kishte një grua në shtëpi që ndihmonte, duke qenë mjeke, nën e dy fëmijëve dhe duke qenë edhe shkrimtare. Dhe kështu nisi historia e shërbëtores. E nisi thjesht si një libër më vete, se zakonisht thrillerat psikologjik vinë më vete, nuk vinë në një saga apo në një trilogji, aq më tepër në tre. Është një personazh Mili, është një vajzë e thjeshtë, e bukur, një vajzë e re, e cila ka përjetuar shumë drama në jetën e saj, që në moshën 17 vjeçare, dhe mirë po nuk do të ngecet në fatin e keq të saj, do që e ardhmja t'i duroj një jetë më të mirë. Por e kaluara gjithmonë e tërheq pas dhe pengon për të patur një jetë më të mirë. Në njëra ngjarje në tjetrën, romani shkrimtares me profesion mjeke vlerësohet si një libër që të mban mbërthyer, duke pritur në befasi se cila është intriga e radhës. Shkrimtarja e ka në intervistat e saj e ka shpjeguar më së miri sepse ky roman ka ardhur në sag. Së pari ajo thotë që duhet shikoni fundin e librit për të kuptuar që kjo histori do të vazhdojë apo jo. Pavarësisht se ajo nuk e kishte menduar fare këtë, sepse nuk i pëlqen vepra që janë me shumë vëllime, sepse shpeshherë thotë ajo, unë jam zhgënjur dhe nuk kam dashur të stërholloj një personazh bosh, por duat që edhe i dyti dhe i treti të jetë po aq i bukur dhe po aq të të mbajë mbërthyer ashtu sikurse edhe i pari, gjë që ndodh me serinë e shërbëtores. Ti ke personazhe të cilët i gjenë jetën tënde të përditshme, të cilët luftojnë me pushtetin, me abuzimin, me dhunën, klasat të cilat kanë thellësi ndërmjet njëra tjetrës dhe nuk e kuptojnë njëra tjetrën, siç është në rastin e shërbëtores. Nuk është e lehtë jesh shërbëtore dhe nuk është e lehtë që ti të punësosh një person që nuk e njeh. Shkrimtarja e kësaj sage të njohur mbi shërbëtoren dhe ngjarjet e saj, Frida McFadden, është fituese e shumë çmimeve prestigjioze dhe romanet e saj u përzgjodhën ndër librat më të mirë të vitit nga Amazona Editors. Romanet e saj janë përkthyer në 40 gjuhë të botës. Një djalëri jeton në një vend të shtypur nga një diktator i ashpër. Në moshën 17 vjeçare ajo ëndron të jetë i lirë, të studiojë filozofi dhe letërsi, por çdo gjë që ai bën, thot ose e mendon, kontrollohet nga shteti. Në këtë klim dyshimesh, kujt i beson ai? Romani Miri i mbritur së fundmi me titullin Duhet t'ju tradhtoj, duket se ka një përgjigje. Është një libër ku njeriu zhytet fort në psikikën jo vetëm të vetes, por dhe të atyre çka ka përreth, për të kuptuar se si një njeri ndihet kur tradhtohet, po edhe kur duhet të tradhtoj. Është një libër në të cilin autoria me mjeshtri të jashtëzakonshme ka ditur të futet në emocionet shumë të thella të personazheve, por gjithashtu t'i japi dhe vërtetësinë e fakteve dhe të rrethanave në të cilat ndodhet ngjarja. Dhe kur policia sekrete e shantazhon personazhin ton, ai duhet të zgjedhë. Duhet t'ju tradhtoj është një roman i cili është vlerësuar nga kritika si një thriller i fuqishëm bazuar në ngjarje të vërteta. Ngjarja pikërisht ndodh në Rumaninë e viteve 89, ku Ceaușescu, siç e dim, diktatori ndër më të egër që ka pasur Europa lindore, detyronte shumë njerëz të tradhtonin, të spiunonin, por gjithashtu dhe të ishin të spiunuar. Dhe pikërisht në qendër të librit është Kristiani, një djalë 17 vjeçar, i cili është shumë ndërrëmtar dhe idealist, ëndërron për një jetë të qetë, ëndërron të bëhet filozof ose poet, por në fakt nga ana tjetër shikon se vendi i tij është shumë i mbyllur, shumë i izoluar dhe shpeshherë mendon, ku ne jetojmë kaq të lumtur, pse vallë jemi kaq të izoluar? Libri përgjigjet atij lexuesi i cili është pasionant ndaj ngjarjeve të mistershme historike, si ato në Rumaninë e fund viteve 80. Autori vlerësohet si një shkrimtar e jashtëzakonshme dhe librat e saj përfaqësojnë dëshirën për të shkruar mbi padrejtësitë shoqërore. Për të gjitha këto dhe për vëmendjen që ajo kushton detajeve, ky roman ia vlen të lexohet.